Unë në të kodrët demokracisë kam bujtë shumë ekonomikisht. Kam pas 6 fëmijë. I kam rritë me shumë hale. Me shumë hale. Unë vetë jam 4 vikë. Qunë më kërkon mu, ma si erë kjo kohë demokracisë, filloj misilmonizmi, një hoqë që rritë këtu e në imerë të kalamajt e vegjën, edhe me këthy një kaur me e bo misilmon, e qunë të gjohë shumë të bekuar. Nga ishte ki hozo? Po, kjo ishte nga gjurra, rritë këtu. Nuk ja dijeni me thonë të drejtën. Erdhëm kërkoj mu, e filloj qunë duke u falë me misimanizmin, edhe unë i thosha, Birha, demokracia është. Europët, këtë katolik kanë qenë dhe janë bo këtë misilman. Ti, që të dush ti si mas dëshirës me që unë qunin e madhe dosha shumë. Shumë. E dosha qunin e madhe. A i bashkëtë, Birha, zë, edhe unë murë me gjamit. Vazhdoj shkollën, e qovë për frëngjisht, vazhdoj Ku a vazhdoj shkollën? Ndiron, e bashkë difrën, marrë gjimnozin tu, bashkë difrën gjisht, boni një 2 vjetë, nuk i marrë të gjitha, nuk i marrë gjitha, edhe aj, gjashtu u mur me këto pizza, sepse se nuk isha lek me e pagu këte, edhe fillu zënotin e pizzave, tu bo pizza në Tiron, si punëtor, më në fund u bo me për pizzat, u bo e shumë i mirë, vazhdoj me shok të vep, hiku, erë këtu, më mori me ato likë që kisha unë, edhe shkruja hapi një biznes në Pesh Kopi. Në Pesh Kopi atje ta këj turi u në Europi. Nuk e hasi. A në i gjove, turi u në Europi, ku të thomu turi u në Europi, turi u në një kroshash. Takote nga Macedonia, kishte Nga përsa... Macedonia, po. Anko, kur i unë i thash, ti mosë më rrimë shpi, këj higu edhe Macedoni. Anko, këtë në përë. Aty nuk e di se qaj futën, ne qaj, ne i gjone, ashtu, quri nuk u bo rëpë më. Qështë e shkojnë Macedoni? Ja, qifre e të fërë. Dhe fërën kalim depresion. Sa ko ka që ka kalim depresion? Që para vitit 3, tani pse kalim depresionaj? Shkoj i bona unë letrat, më shku në Itali, edhe me mori vizën më shku në Itali, në këthimin që e këthim mrapë shatëmo, të aeroportit, e këthyn mrapsht të raportin, në të ko, aj, ka një depresion komplet. Edhe unë mëllë, ishte në kohë e Covidit, kalin në Covidin, dhe aj, shkove e të kohëve unë, mas, para vitit të ri, shkove e të kohëve unë, po aj, aj ishte në spital. Shkove e lutët doktorit unë, Cilë spital? spital, ke pesa. E ti thash doktorit, po të ishë unë ka pashkë, jëmë katolik. Quni im, o misilmon. Falet, 7 vartët, 8 vartët, 10 vartët. I thash, quni im, është bu misilmon tani. Edhe quni im tani, kom qef ta morë unë shpi. Më tha merë një. Më ka mu telefon. Ma bje të premtën. Quni më tha mu, jam shumë regull, nuk shkoj më në spital. Po pi këto ilaçet, i morën ilaçet në vete. Pi ilaçet të dolë. Tha të ti pi, ku shkova unë kësa rave, i pash ilaçet nuk ishin të pime. A në kupton, quni nuk i vazhdoj ilaçet. Shkova e mylla muhabetin me quni që ishte katru në terminal. Kje quni mrekullushëm, familje mrekullushëm e falëm. Ato, terminalit. U kënaq që kom ma falën qumin. E kupton, kom desh mi morën unë, i shkova në prokurorit në Tiranë dhe i thash të lutëm shumë, thash ma jep, atë nuk ta jap tha tani, tha, do ta jap më vonë, tha më. A i ishte një burri mirë, një prokuror me të vartat, prokuror i shkëllqyshëm, në tha, akoma nuk ta jap, ku e ke qunin, nuk e arrena prokurorin, thash e kom spital, qunin e kisha në shpi. U të regova burri pa besë, i kërke falja ti prokurorit. I kërkoj shumë falje atij prokurorit, i kërkoj shumë falje, si i thash unë prokuror e kam spital. Tha mu tha, do ta verifikojmë tha, edhe do t'jap letrat unë. Ai prokurori ishte një prokuror i mrekullueshëm. Ke prokuroria e Tiranës. Çfarë kërkoni tani? Tani unë kërkoj çunin e boni këtë gafë, e pikrisht në vetë shenjtë.
Në vetë shejt. Ai nuk o mirë më shnetin, dhe ai më bodë më këtë punë nuk ishtë asil në arsye. Më bodë më këtë punë, quni im nuk ishtë asil në arsye më bjezer. Dhe unë i kërkët falë ati prokurorit që e kam rritë. Se këtë mija, robin bika ka shkuzë, se mërë më mëndë. Zishtë që nasë më më tepër. Kure ka mërë me kështë shimë nëjme, jam shumë i rritu, edhe zishtë që shë stërë. A e një nga pëmitë më të mirë, më të mregullushëm të mitë, kam 4 quna e 2 goca, a e më i mirë nga gjithë, a më i mirë nga glosi, a e nga koha që e këthy, nga aeroporti Rigas, e këthy mrapsh, a ka në stres. Ka kalu Covidin? E ka kalu në Covidin, e ka në Covidin më shumë stres. Edhe a e mu më ka ngarku ka shumë, si u bon nga vit i ri, e din tani u bon 5 hesë shkon spital. I kam raportet këtu, i kam i leqet në koma këtu s'mi pite. Me full me te, a i thu se o zhëni. Ashtu më bashkërote në mu, se unë kam nejt me budolej, për bo vagi me qurin tim që të rëshjesi i qurin, me të qkojnë të qurin, e pikër ishtë në bend të shenjë. Se unë, pa mërshësi se unë jam katolik, por unë fenë misilmone e respektojnë. Dhe prani u kom të drejtë, sepse unë gru në kom misilmone, prani u kom të drejtë fëmis që i mashdojnë qatë du, qatë zirë një jotë është kjo. Zdo me shku shki, shko në gjami, po shko si njerëzi. Kjo në gjami e ka bo 2 herë, pa më përshisht se i kom një lungë të më bete, kjo kësa rrave i ka vu kujet për mu. Unë e kom fëmi, nuk kam ku të qëjnë. E nuk ja duat atë qikaj, po haj, haj zdo më bëtë këtë punë, sepse edhe doktorit i dole pa besi, i thash do të tapi, edhe i thash që këtë doktorit pak të të atakëm, e kam pas bo, sepse gjithë bonën janë boni doktorit, edhe mu e kam pas bo, plon me datë 20 me shku, edhe me shku me bo gjithë bonën tjetër.